Kombëtare shqiptare e basketbollit po përgatitet maksimalisht për ndeshjet paraeliminatore për Kupën e Botës. Më 25 shkurt, kuqezdin e drejtuar nga trajneri Erkan Karaj, do të përballen kundër Armenisë në Yerevan në sfidat e zonës europiane. Kjo ndeshje do të jetë e para për ekipin për këto paraeliminatore. Optimist dhe entuziast për një rezultat pozitiv, kuqezdin e koshit janë gati. Për të folur më shumë për këto ndeshje, si po shkojnë përgatitjet dhe forma fizike, kemi në një lidhje në Skype basketbolistin e Kombëtarës Daniel Lekndreaj. Daniel, ekipi po stërvitet intensivisht, por si duhet atmosfera brenda grupit? Përshëndetje Erla, faleminderit për vlerësimin. Atmosfera shumë e mirë deri tash. Jena përgatitur këtu për ndeshjen e së diles, që është shumë e rëndësishme për ne për me fitu. Edhe shpresojmë që të marrim një rezultat sa më pozitiv, pse jo me hin fush për me marr një fitore. Ju pret në fakt një kundërshtar i vështirë si Armenia, ka cilësi. Çfarë pritshmërisht keni edhe në skuadër, si janë ndjend? Shifë, e kena studiu shumë mirë Armeninë me të thënë drejtën, edhe ta shohim se si kanë me shku loja. Na e lojë ma shumë parketit, por që edhe na kena me hitë barabart me ta që me fitu. Tani jeni pjesë prej vitesh e Kombëtares Shqiptare të basketbolit, a ka ndryshuar niveli nga viti në vit? Shifë, na jena një kombëtare që ndërthurën të rrit me lojtarët me eksperiencë që s'muna me thonë me të vjetrit, edhe çdo gjë besoj që ashtu shkon rritje të kombëtarja, por që do të mjalon gjithmonë vjetëve në vazhdim se nuk mundesh me dha një rezultat se si ashtë kombëtarja. E thate dhe ju në fakt kemi një bashkim mes lojtarve mes eksperiencës edhe lojtarve të rinjë. Edhe këtë herë në grumbullim ka lojtar të rinjë, lojtar që premtojnë për të ardhmen, sa e më përshtatur me grupin? Po, janë lojtarë të rinjë që i kanë energji, që mundën me lujtë, edhe mund të thëmë që janë lojtarë që e dinë se si është nivelli i basketbollit. Jo për në Shqipni, por edhe kur lujmë me kombëtarët. Edhe paka shumë ju duhet se zbën që mu përshtat me nërthurin e lojtarëve me eksperiencë. Që që na i një mojmë ata japin maksimumin edhe kështu që gjithë gjithë është reciproka. Këtë vit në fakt ka pasur edhe ndryshime sa i përket kryepankinës së basketbollit në Kombëtaren Shqiptare, është larguar trajneri Afrim Bilali dhe është afruar një tjetër emër shumë i njohur i basketbollit shqiptar si Erkan Karaj. Çfarë ndryshime ka sjellë ai në skuadër? Ndihet fryma e re? Po, na njohim trajnerin profesor Erkan Karaj, edhe dim eksperiencën e që i ka, edhe i besojmë eksperiencës ti, kështu që e dim që ka sjellë ndryshime shumë pozitive dhe shpresojmë që ta fillojnë edhe me fitore, pse ja. Është ndeshja e parë e tij, ndeshja e parë jona me trajnerin Karajin, edhe shpresojmë që të fitojmë. Kjo është e gjitha. Me aq sa keni parë deri më tani në stërvitje, deri sa larg mund të shkojë kjo skuadër, Daniel? Shifë, na vetëm mundëna me thonë që i premtojmë që i japim maksimumin çdo ndeshje, nuk mundëna me premtu që sa larg ka me shku kjo kombëtare. Na 12 vjet që jena këtu lojtarë, po ekipe tjera mund thona që ne japim maksimumin edhe me marrë vetëm rezultate pozitive. Na mundëna me fitu gjdo neshe, po në qosë që japim maksimumin loj, a shumë e fështirë që me fitu. Viti që lam pas nuk ishte më i mirë për ty Lekndreaj, pasi kalove një dëmtim që të mbajti larkë parketit afro 5 muaj, me gjitha të sot a mund të themi që Lekndreaj i ka kaluar të gjitha këto vështirësi dhe është gati për sfidën kundër Armenisë? Shifë, kam kalu një periudhë shumë vështirë me të thënë drejtën, por që gjdo gjë kam lanë mrapa dhe sot është një rrugëtim i ri te kombëtarja, mund të them mas dëmtimit, edhe do jap maksimumin që me fitu, pse ja. Ka arritur Lekndreaj të formën optimale fizike që pse jo të bëjë diferencën në parket me kombëtaren shqiptare dhe për një fitore kundër Armenisë? Ashtë pak e fështirë me thonë që kam arrit atë formën të me 100%, por që jam shumë afër saj. Mirë, këtë janë lajme shumë mira, pak muaj më parë bërë dhe deputimin madhështor me vllaznimin në Kosovë, folëm për objektivat e kombëtares, po synimet personale të Lekndreajt, cilat janë? Po, gjithmonë është me shku sa më nalt, me shku në ekipe që kanë pas histori, me shku me ekipe që të vlerësojnë, që mund është
me kenë sa ma mirë, sa ma rahat, sa ma komfort, edhe gjitho gjitho unë jalo punës, me folë sa ma shumë puna që me shku në ekipe sa ma të nalta. Lekndraj, unë të falenderoj shumë që ishe pjesa dy sportit sot, edhe presim vetëm lajme pozitive, dhe pse jo, një fitore kundër Armenisë do të ishte fillimi më i mbarë. Shumë falenderoj, shumë falenderoj për ftesën, shumë falenderoj.